ju e keni studion tuaj atelien të vendosur në Novara. Në Novara. Si është një ditë pune për ju? Një ditë pune është shkëlqyeshme, sepse ku ngrehesh dhe shkon në këtë atelje dhe ngjon parfumin e inoksit dhe ke gjithë energjinë që do ta plazmosh, do ta modelosh, do ta japësh në këtë material ekstraordinar, në këtë material që është që unë kam pas kontaktin, si ku me qenë amore e prima vista, e dashuri imediate. Vëshkim të parë, po. Me vëshkimin e parë, si ku unë pash shpirtin dhe i lidonin mrenë, dhe mulla mundësie me shprej, dhe me nëzirë për jashtë. Sa e që i shkoj aty, dhe shpërthej një dritë, dhe shpërthej një operë, një vepër.